Yeah, Okay, atâtea poi fiorentanii. great, by the way. Yeah. Dhe, oh, më pëlqen kjo logo jam brapa, por shumë mund të ta dizenjoj unë më bukur se kash. Po, patjetër, me AI çat bënë. Mirë, Denisa, përshëndetje, unë desha vetëm një këshu shpërtimisht për të andim të vogël, për ata që nuk të njohin, si mund të mesen të andim se qarë bën ti, kush e ti. Okay. Unë jam Denisa Kele. Praktikisht studimet i kam mbaruar për shkencë ekonomike, pavarësisht se ky pasioni im për teknologjinë ka 5 gati 5-6 vitet e fundit që është shfaqur dhe me një kështu disiplinë të madhe dhe me një pasion të madh jam duke u marrë në përditshmërinë time me këtë, nuk e di më. Është diçka që mua më afascinon në të gjithë termat e saj. Okay, anime. 6 vitet e fundit kam punuar për sa i me teknologji, për sa i përket blockchain-it dhe kriptovalutave. Dhe aktualisht tani punoj si pedagoge në një universitet privat dhe jap lëndët e teknologjisë, do të thonë, më shumë të fokusuara në blockchain technology, por edhe në inovacionet e bizneseve digjitale. Bukur. Ti je tek dega e, po themi, e teknologjisë. Çfarë është diçka specifike që të përmendoj të filloj në këtë lloj dege, në këtë lloj industrie? Ka qenë totalisht rastësi, domethënë, edhe ndonjëherë kjo rastësia është mbreti takimeve, siç e kemi dëgjuar. Unë kam qenë në një trajnim para disa vitesh në Izrael. Dhe atje kam takuar rastësisht në këtë trajnimin që unë isha për leadership në trajnimin që bëra atje. Dhe atje kam takuar rastësisht një ndër pjesëmarrësit, ishin disa djem nga Afrika. Dhe shikoja që gjithë kohës ishin duke u marrë me telefon dhe shikoja që bënin ca veprime dhe më kuriozoi kjo. Në një moment vetë i them që i them po çfarë bëni me këto telefonat? Thonë që dërgojmë para në shtëpi. Dhe ata përdornin kriptovalutat që të dërgonin para nga Izraeli ku ishin dhe ja u dërgonin familjarëve. E sistemi bankar aty normalisht është shumë volatil, nuk ka një sistem bankar të fortë, duheshin 2-3 javë që të dërgonin parat dhe kjo mënyra ishte shumë interesante sa ata i dërgonin për 3 sekonda. Dhe aty pastaj punon. Për çfarë viti? Për çfarë viti bëhet fjalë? Lazën para 7 vite e gjysëm. 7 vite gjysmë i bie më zon 2023, 2015. 2015. 2015 vjet. Dhe domethënë aty nisi interesi im, thashë, shikoj, okay, pas kanë dieni kaq shumë, domethënë se kur mendon Afrika me një vend i botës tretë. Dhe nuk e mendon ndonjëherë që teknologjia pas ka shkuar më shpejt në Afrikë se sa të vinte tek ose ndoshta unë nuk isha njohur me të. Por në fakt edhe pas intervistës time të parë që ka qenë para 6 vitesh e gjysmë, 6 vitesh, për sa i përket kriptovaluta e parë që në Shqipëri nuk është se kishte informacion. Edhe ata që ishin kolozët e ekonomisë apo financierët nuk kishin informacion për sa i përket tregut të kriptovalutave. Kështu që aty nisi interesi. Dhe Atë pastaj na kisha interesi një për teknologjinë edhe për këto gjëra të reja, po? Po, unë kisha një biznes pastaj në atë kohë, që ishte biznes privat dhe e mendova që gjithë këtë teknologjinë që mësova, pasi u mora për pak kohë dhe të kuptoja si funksiononte, të mundosha ta integroja te biznesi im, sepse merresha me transferta, merrja produkte, dërgoja para, dhe kështu që përdorja, pastaj fillova të përdorja këtë teknologjinë e kriptovalutave për dërguar para më shpejt. Order in progress. Okay. Kështu nisi. Po, pastaj si kalove tek pjesa e Pastaj teknologjisë. pasi erdha nga Izraeli, në një pritje të ambasadës izraelite këtu që isha e ftuar, takoi një person që në atë kohë merrej me një projekt sapo kishte nisur, mos sa kishte 2-3 vite që merrej me një projekt inteligjence artificiale. Unë se kisha dëgjuar ndonjëherë si term. Pastaj kisha idenë dhe do ta them këtë dhe ky person i sot, unë jam shumë e nderuar që e njoh dhe që kam punuar me të për gati 3 vite. Besoj se emrin e tij do ta dëgjoni shumë shpejt, pasi është duke dhënë intervista në televizionet më të mira ndërkombëtare dhe ka një projekt inteligjence artificiale që do bëjë revolucion në botën e kompanive, bizneseve dhe qeverive. Ai quhet Ohana Sor dhe ka edhe një monedhë që tani po merr ritme shumë të lartë ngritjeje, domethënë monedha e tij. Dhe e kam takuar atje dhe ndërkohë që i thashë, "Okej, okay, unë jam e pasionuar, por nuk është se nuk kam njohje për sa i përket teknologjisë, domethënë do të pëlqente që të punoja, por vetëm nëse do më jepni ju një dorë që të më, okay, të më jepni mundësinë që unë të mësoja dhe të jeni të pakdurushëm me mua derisa të mësoj, se unë jam e disiplinuar dhe më pëlqen të punoj." Kështu që, "Okej, okay, më dha atë mundësinë që të bashkohesh as skuadrës tyre."
E, aty nisi pastaj e gjitha, ishte pak e vështirë në fillim për t'u ambientuar dhe për t'u mësuar, por e gjitha ajo botë pastaj mbrapa nuk e di, ishte totalisht jashtë kufive të mendjes dhe perceptimit tonë se çfarë inteligjenca artificiale dhe e gjithë kjo gjë mund të bëjë domethënë. Po, tep për çfarë viti? Për 2020. Po, kur kam filluar unë të punoj atje? Atëherë nuk ishte ideja që ishte inteligenca artificiale ose ishte diçka Absolutisht. kështu si Absolutisht. Dhe ka qenë shumë interesante sepse në momentin që unë e pyes që po kush është projekti, domethënë çfarë projekti, dhe ishte duke më shpjeguar algoritmat, programimin dhe domethënë unë përveç se mund të habitesha dhe s'kuptoja asgjë nga gjithë kjo. Dhe më pas projekti ti, i cili sot është duke u shitur shumë shtrenjt, Google i ka paguar një shumë shumë të madhe maramëndëse për ta bler, por nuk ja u kanë shitur, nuk kanë pranuar, domethënë që ta shesin. Është një projekt që praktikisht ti me algoritma të caktuar, ti mund të zgjidhësh problematika që janë shumë të mëdhaja dhe që kërkojnë për shembull problematika që nëse një kompani që ka 10.000 punonjës, ka një board prej 500 personash, dhe do i duhen 500 këta 500 personat e bordit që të zgjidhin një problematikë të caktuar. Vetë algoritmi dhe vetë programi merr dhe jep përgjigjet më efektive për çdo lloj problematike që mund të ketë kompania. Do të thonë nuk ka nevojë të mbledhen këta 500 persona, por ai e zgjidh vetë se kush është përgjigjja më efektive dhe zgjidhja më eficiente e problemit e çdo lloj problematike që mund të lindi. Është, do të thonë, është Ma. fantastike, sinqerisht. Interesante, po kjo puna e inteligjencës artificiale, përgjithsisht këto teknologjitë nuk janë shumë për femrat. Nuk janë femrat se kanë qefë Dëgjuar. teknologjitë. E kam Janë, dëgjuar. aman, se duhet të aman. Jo, Meshkuj, mua. edhe ingjineria, për shumë, në informatike që është në Shqipëri, dhe vetë meshkuj. IT të vetë meshkuj. Qëne ti? Po mua më ka, e para më ka shërbyer kjo, që do thotë që historikisht nuk është çështë karakteri, pastaj që ty të pëlqen të bësh diferencën. Do të pëlqyer. Ai kjo e të qenurit femër në mua më ka shërbyer në këtë sens se më qenë se është po ky tregu që zakonisht janë meshkujt ata, kam qenë pak më shumë e privilegjuar në këtë tregun tonë vogël shqiptar dhe edhe ky vizibiliteti që të japin kur ti je vajzë, duke qenë se Happy shumë prioritet. pak atëherë në këtë pjesën. Dimë shumë Por si. tani shikoj, në Shqipëri është kjo gjë. Por tani në nëse shikojmë që organizata shumë të mëdha, Google, Microsoft janë duke bërë trajnime eksaktësisht për femrat, sepse duan shumë që të tërheqin në këtë botën e teknologjisë, edhe anën edhe femrat. Që janë duke bërë trajnime specifike që femrat i afrohen kësaj bote. Unë nuk e di, rastësisht jo, mendoj që diçka kështu e brendshme më solli këtu dhe nuk jam ndihem shumë mirë tani. Tani jam e fokusuar në përditshmërinë time për shumë orë me këtë gjë. Personalisht mund shohim shumë si IT, edhe si person që kam qef teknologjit, po unë personalisht e shoh teknologjin si një lloj mjeti që të kursen kohë. Edhe një gjë që teknologjia e bën shumë shpejt, ti do 4 orë ta bësh, e thotë pse mos ta mësoj këtë opsionin, edhe kjo opsion do shpëtoj më jetën. Po, në lidhje me pjesën e mentorëve ose business coach, a kë ke pasur ti në që kanë nga cilët ti ke mësuar më tepër apo ke pasur si model, si guid tënde? Ajo që unë thash që kam punuar me këtë kompani më ka shërbyer shumë. Do të thënë, një ka qenë një ndër këta personat, ka qenë edhe personi që më ka punuar me shumë vite. Pastaj një person që unë i shikoj çdo lloj interviste të mundshme është Sam Altman. Dhe tashmë listës time i shtuar dhe Mira Murati, që është, do të thënë, është e pamundur që mos ta ndjek Në çdo gjë. në ato pak intervista që ka, pasi intervistat e saj janë shumë të ralla. Për fat keq. Po, si duket atë daljen e publike ka shumë të limituar, edhe mbas e ka dhe Një kështu konspiracion ishte që unë po e lexoja para pak ditësh që thoshin që dhe personazhi i saj është krijuar me inteligjencë artificiale. Tashi nuk dim çfarë të besojmë më. Por nuk e ditë si sa më qova dhe në lajmi që kështë folë kështë takuar kreministri jonë, Mira Muratin, edhe kështë të thënë për ta ligje, për... E dëgjova dhe unë këtë, e dëgjova dhe unë këtë.
Shiko, ajo është ata kryeministri nuk është diçka që nuk mund bëhet me inteligjencë artificiale. Do të thonë praktikisht ata 170 juristë që po punojnë për legjislacionin edhe për atë draftin për bashkimin për futjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, mund ta bëj shumë mirë ChatGPT-ja dhe Mira mund ta bëj më së miri. Kështu që është diçka që po mund kursej kohë, kursen forcë punëtore, në sensin që nuk ka nevojë të jenë 170 juristë. Po, Dhe Si mund ta bëj këtë gjë? Domethënë, si funksionon kjo? ChatGPT-ja praktikisht është totalisht e lidhur me çdo informacion që është online, që do të thotë që në momentin që Mira Murati po e marrim, meqense i është besuar asaj kjo gjë, do bëj këtë lloj projekti, duhet të jetë e lidhur me shumë sisteme të tjera në Shqipëri, nga të cilat vetë ChatGPT-ja duhet marrë informacionin për të gjeneruar ato të dhëna. Pra, praktikisht unë e di që është një bashkëpunim midis ChatGPT-s pra Mirës edhe Akshit. Po që padyshim duhet të jetë lidhur me komplet me sistemet me një lloj sistemi që duhet të jenë informacione online, edhe ligjet tona, legjislacione edhe çdo gjë. Pra praktikisht chati duhet marrë atë lloj informacioni që gjatë është online i hedhur nga ne. Dhe të gjitha ato informacione pastaj e përpunon në mënyrë siç e duam ne. A është kjo diçka rrezikshme? Në këtë rast jo. Jo. Rrezikshmëria shëndron që jo çdo informacion që është online është reliable, pra është i besueshëm. Si vërtet, po pra kjo është ideja, se si vërtet, Është i sepse... vërtetë. Dhe mund të kemi edhe një lloj transformimi të realitetit, në sensin që Please, të realitet. po do i afrojmë një lloj momenti që neve dhe tani, unë do ta hedh pak më vonë këtë në Instagramin tim, kam bërë disa foto dhe pikërisht për treguar këtë gjë që a mund ta dalloj audienca çfarë është reale dhe çfarë është gjeneruar me inteligjencë artificiale? Që do thotë që ajo prekja e të vërtetës do jetë më kaq e thjeshtë sa ka qenë vitet më parë, që ne e dinim çfarë është e vërtetë dhe çfarë është jo? Pra, ky realiteti që ne do jetojmë përditshmëri është vërtet ai që ne shohim apo që ne do shohim në të ardhmen apo do kemi kështu grimca, gënjeshtra që ne s'do i kuptojmë që janë jo reale. Po, me thënë drejtën, kjo është një pyetje që ka lindur që me kohën e internetit, sepse neve jemi një lloj, po themi, natyrë njerëzore, është nëse është e shkruar, është e vërtetë, edhe ne e besojmë. Po, është shkruar në internet ajo, është e vërtetë. Një ndër kam parë një dokumentar që kam studiuar, një dokumentar që një ndër gjëra që ka interneti është që nuk ekziston koncepti i vërtetë apo i gabuar. Edhe ti thjesht e merr një gjë, dikush e ka thënë, edhe s'ka rëndësi dhe kush e ka thënë, po e ka thënë edhe këtë gjë ChatGPT-ja pra inteligjenca artificiale nuk e zgjidh dot. Çfarë është vërtet, çfarë është e gabuar? Pa dyshim dhe përpos kësaj rrezikshmëria tash dhe me lindjen e inteligjencës artificiale është shumë herë më e madhe se sa ka qenë 10 apo 15 vite më parë apo 20 vite më parë. Në sensin që ti ke mundësi tash që të gjenerosh video të personave, të bësh diçka që është e paqen e të qen, siç ishte rasti me atë businessmanin, me atë personi që kishte krijuar një që kishte krijuar si personazh me inteligjencë artificiale, kryeministrin e Turqisë dhe që i kërkonte para borxh për një investim një biznesmeni. Do të thotë që unë jam presidenti i Turqisë dhe mua më duhen kaq para dhe do të nis dikë të jepi lekët. Dhe çështja ishte që ai vetë biznesmeni se kuptoi fare që nuk po fliste me kryeministrin e Turqisë. Domethënë kaq reale ishte videoja, zëri, lëvizjet edhe çdo lloj pjesë, çdo lloj gjëje tjetër. Dhe Oh. nëse shkon është shumë interesante. Nëse shikon intervistat për shkakun që janë bërë individë edhe në rrugët e New Yorkut dhe i tregohen deklarata të Trumpit apo deklarata të Bidenit që ne po na sulmojnë dhe një luftë e madhe po vjen, askush nuk e kupton që ajo deklaratë është fake në fakt dhe është e gjeneruar me inteligjencë artificiale. Dhe në momentin që mediat janë sociale janë kaq të përdorura, sa lind disinformacioni dhe ka një përhapje shumë të gjerë në shumë pak sekonda. Më thënë, aq është problemi që ti ke disinformuar një popullatë të tërë në një moment saktuar, pavarësisht se mund të thuash më pas se lajmi është fake, po një lloj dëmi është bërë. Dhe si zgjidhet kjo, s'ka Kjo nuk zgjidhje. ka zgjidhje. Kjo larg mendjeve dëshia, tani sot Bashkimi Evropian ishte duke bërë një draft për sa i përket rregullatorëve për inteligjencë artificiale, në sensin që çdo gjë për të vendosur ndoshta dhe limitet, edhe ato kufit që deri ku duhet të shkojë. Por lajmi i keq është kjo sapo vjen apo bëhet më rrezikshme, në sensin që sot
për shembull, është shpjeguar një program i ri inteligjencë artificiale që mund të manipulojë mendjen e njerëzore. Mund ta manipuloj mendjen e njerëzve? Po. Okej, si? Dhe është për shembull një ndër programet që ka qenë para 2 javësh, ka qenë i shpikur që është gjatë tani dhe po punohet në të, është thjesht duke të vendosur Po, të... kind of po që vendosen tek ai po. mund të lexoj mendimet e tua se ti çfarë po mendon ti në një moment caktuar dhe mund të dizenjoj, të thotë mendoj një imazh dhe në anën tjetër të dizenjon në formën perfekte se si mendja jote arrin që të mendoj se si është i formuar ky imazhi. Do të thënë është nuk di. Do Prandaj të thonë, atë që unë po mendoj, ai ta sjell, ta skanon, ta më është ketë. ta bën edhe në formë filmi. Da më ketë filmët. Një po, një mendim të caktuar, po, eksaktësisht. Wow. Është duke shkuar shumë larg dhe në sensin që thjesht tashmë po kemi diçka që është më e zgjuar se ne. Po dalim tek ajo pjesa që mos i jepni ndërgjigje në kompjuterit, se ndryshe është fundi i njerëzimit. Po, unë në fakt kam lexuar disa artikuj që thoshin që i është bërë ky Turing test. Turing test është për të parë pak a shumë nivelin e sa i kupton që është gjallë, ndjen që ekziston. Dhe në Turing test doli që ai ka, domethënë kjo është para 8 muajsh, tani ka kaluar kjo pjesa dhe mund të jetë diçka më e avancuar dhe ndjen sa një person 8 vjeç. Ndjen sa një person, Ka një ndjen fëmijë 8 vjeç, po. si Ka atë koshiencën e një personi 8, sa kupton një fëmijë 8 vjeç që un jam? Aq edhe inteligj, po. Dhe po flasim para një viti është bërë ky test. pra po më thuaj që ja kanë dhënë ndërgjigjen edhe kanë ndërgjigje. Shiko, shumica e ekspertëve dhe disa nga personat që kanë qenë shumë të rëndësishëm në Google, kjo ka qenë një ndër arsyet që ata kanë hequr dorë dhe janë pushuar nga punën. Pasi kanë thënë që po ndjen dhe po kupton dhe po e di që është gjallë. E Po, frikshme. kanë qenë disa nga ose dhe shkarkimi, nuk e di nëse keni parë Sam Altman nga OpenAI. Po, çfarë? Jo, nuk jam në dini. Si është puna? OpenAI është praktikisht kompania që është dhe Mira Murati pjesë e saj. Oh, ChatGPT-ja. ChatGPT-ja dhe më thënë CEO-ja ka qenë Sam Altman. Po. U shkarkua dhe vetëm për 3 ditë u vendos Mira Murati CEO e ChatGPT-s. Dhe Nuk e donte pas në vetë stafi, nuk e po kishte nuk e donte, po. Dhe numrin. pastaj doli një letër që Sam Altman dhe Mira Murati i kishin bërë personave që e kanë OpenAI, që janë personat që janë ekzekutivët e asaj. Dhe pas letrës ishte që unë mendojmë që duhet ta shikojmë seriozisht këtë gjë, pasi kjo është duke kaluar përveçse trurin njerëzor, por po kuptojmë që ata e kuptojnë që janë këtu me ne. Dhe kjo Wow. ishte mendohet që një ndër arsyet që Sam Altman u pushua nga, sepse ata duan të vazhdojnë të shohin deri ku do shkojnë. Ata kush janë ata? Zhiti ata. Ata që na udhëheqin. Ata që drejtojnë botën. Okej, okay. Mirë, shiko, ta kthejmë çik tashi se u Ose kush tmerrum, është zgjidhje kryota? tmerrum. Tani ta kthejmë çik tek pjesa e biznesit. Si mund ta përdori biznesi inteligjencën artificiale? Ti më ke dërguar disa foto. Dhe këtu neve kuptojmë që mund të zëvendësoj komplet designerët, po? Përta kjo është. Dhe më thonë, kam përshqime se kërështë moment që mënyra si ne do bëjmë biznes në të ardhmen, apo mënyra si ne do e shohim edhe biznes në të ardhmen, inteligencë artificiale do të ndryshoj komplet. Dhe më thonë, do s'il disa regullat e reja në loj. Dhe praktikisht, unë them për herë që gjithë kjo pjesa do ndajet në personat që do din të përdorin, dhe pastaj prapa do ngelin personat që ndoshta nuk kanë dijeni nga teknologjia, sepse në qoftë se konkurrojnë dy kompani, kompania jote dhe një kompani tjetër, dhe kompania jote di ta përdor dhe e implementon inteligjencën artificiale në vetvete, do jesh shumë hapa para kompanive të tjera, pasi shpenzimet e tua do këtë nuk duhet ta them, po do ta them, më vjen keq. Por nuk ka nevojë që të kesh për shembull 10 persona staff.
për të bërë diçka të caktuar. Mhm, Në një lloj mënyre ti kat ato shpenzimet e tua dhe po. në për diçka që atyre 10 personave do të duheshin 4-5 ditë biznesi, një javë biznesi për ta kryer apo për ta mbyllur. Të duhet një person që di të përdorë inteligjencë artificiale që mund të ta mbylli brenda ditës ose në një ditë. Dhe kjo do të rrisi papunësinë. Edhe do hapi vende të reja pune, pa Edhe, dyshim. Por që po. praktikisht një ndër problemet ky është që shumë vende pune do shkurtohen. Do shkurtohen. Siç janë Po, grafikët realisht online. kemi pasur në këtë problemin e teknologjisë, ja, që ka me shpikën e kompjutrit, me shpikën e internetit. Mirë, a të më lejosh që të bëj një share screen të asaj që më ke dërguar, në lidhje me Është këtë një reklam. topik, e Adidasit. Po, kjo është një reklam që është kërkuar inteligjencë artificiale që thjesht më gjeneron një reklam për Adidasin. Dhe kur ti i kërkon këto i vendos edhe disa sinjale, që shumë prompt, për shembull dua një reklam që të jetë vivide, me ngjyra blu, me ngjyra të kuqe, me disa persona, me njerëz që kërcejnë, me, domethënë i vendos sa prompt të caktuara që të nxjerrin në këtë. Mund t'i kërkosh çdo lloj reklame që kërkon për kompaninë tënde. Praktikisht kompanitë po e përdorin. Pra ti nuk ke nevojë që të punësosh një kompani tjetër që të bëjë reklamat e biznesit tënd, por Po, mund t'i bësh shumë shumë mirë vetë. te kjo video nuk ka asnjë gjë, asnjë njerëz real. Asnjë njerëj real. Asnjë real. Këta janë të Dhe gjithë ato duhet personazhe. ta duket shumë reale. Po të gjithë real duken, edhe ato që të kanë njësur mundja, duken reale? Këta Ja, duken dhe të njerëz të shumë. vërtet, këta duken sikur janë njerëz të vërtet, por jo askush nuk është real aty. E gjitha është e gjeneruar me inteligjencë artificiale. Është shumë e këndshme, sepse edhe ngjyrat Natural, janë shumë natyrale. shumë natural, wow. Se me i des influencer pa pun. Shife. Kjo është komplet natural. Praktikisht është ajo që edhe kemi folur, që në momentin që ti për shembull përdor një personazh caktuar apo një person që ti e paguan vazhdimisht që ti jetë ai përfaqësuesi i kompanisë tënde apo i biznesit tënd, Ambasadori, po. Ambasadori, peshjet për rrobat, kjo të jep një lloj zgjidhjeje sepse e para krijon një personazh ashtu siç të pëlqen ty po. dhe e dyta nuk duhet të kesh të njëjtin personazh për herë që ti jetë i lodhshëm edhe për atë që e sheh, mund të zgjedhësh një personazh të ri çdo ditë. Kështu që dhe se paguan të delen. Ndërse neve në biznes të dojmë klientin ideal. Klientin ideal, ja tu qatë GPT se dhe ta bënë direkte. Edhe ta bënë në një lloj forme shumë të thjeshtë. Wow, Është amazing, amazing. Mirë, shumë mirë shumë ato fotot që më ke njësër, edhe ishte shumë e bukur pjesa e naturaliteti, dhe më Okay, këtu kemë bërë këtë, mirë se këto pasaj janë për fani. Jo, janë fani, janë fani. Po, më thamë, japim pak doza kështu mori dhe për të treguar se si funksionon. Unë dhe Zamirmane, për shumë. Unë dhe Zamirmane, po në versionin aziatik. Versioni asiatike. Do të thonë nga dy personazhe të Gen Z, ju krijuan dy personazhe të reja që praktikisht nuk ekzistojnë në sensin që Po, janë nuk shumë janë natyral, pra nuk personazhe duket reale. fare, shumë Po. natyral. Dhe këtë nuk ka nevojë ta bëj dizajneri, do të thënë këtë e Absolutisht. bëj shumë Absolutisht jo. kollaj. E frikshme, e Edhe këto frikshme. janë gjëra që, domethënë, këto janë nga ato lloj programesh që për ti bërë, por shumë nuk më kushton, nuk më kushton shumë pak kohë, domethënë, atë mund ta gjenerosh në 1 minutë ose 2 minuta. Po. Domethënë nga koha që më duhet, mendoj që janë gjëra shumë të thjeshta, se mund të krijosh gjëra ekstraordinare dhe shumë të bukura për pak më shumë kohë. Po. Pastaj imagjino sa mund bëni dizajn i vërtet ose një kështu i vërtet se sa dhe. Këtu e ke bërë në nivel në vetë Animation, si animator. animator. Shumë. Pa. Nuk e di ka një koment këtu? Po, thot Ariani. Po, Ariani ne kemi nga Anglia. E, nuk e di, nëse e di që keni turp të hapni kamerat, jemi shumë introvert. Mund ju bëjtë hiri, hapni kamerat të bëtë më interesante biseda, edhe më këndshme, po në që se doni mund të shkruani në WhatsApp, në chat, se nga cili qytet jeni, nga cili qytet jeni, edhe pasaj në të përgjigje me Ariani. Ta shofim edhe këtë fundit, kush ishte kjo, prit?
Po, këtë video pasaj u me Vasilin, ja ta Po, shohë bëm pak, të bëm, po, Vasilin, an, se kështë e po, forti. këtoja najdin, mendoj, mishën se ke pas, Po, najdi në gimi, se e forti a najdi. riva një personaj pas, E, a najdi, shqipe si të kemi bërë. Që nga najdi krijuam këta dy personazhe pastaj që janë poshtë. Po këtë janë shumë naturale dhe Ja, nuk po janë. nuk mund t'ja japë më najdit si kështu Në si të këtë si referenca dhe. Meret bini operacion plastik në shumë e bukur, shumë shumë naturale. Do të thënë, e shkriu, po mos ta kishin këtë foto në najdit, e të shim gjej personajin, ndë ishte pa mundur që të gjende. E pa mundur. Shumë bukur. Na ta ndim lasë të Vasilit, edhe pasaj vazhdojmë me sa pyetje tjera. Edhe Vasiti. Vasiti në ke bo kështu fashion, fare, ke bo si aji aktor Hollywoodi. Ka të mundohet që imagjinatë të shfrenon pak inteligencë artificiale, është kjo shumë e bukur. Fiction, dhe aqoj Vasilit, dhe aqoj, wow, qa këtë, shumë, shumë, mirë, shumë mirë, ta shikëthejmë që këtë biznesi, për që sa biznesi është nga përshëndetje tia, tia në kemi pasur, studente. Shiko, duke që se neve kemi për biznes, edhe audienca është për biznes, duham që të dim se si mund të apërdorim për biznes. Pytja pare që edhe Ariani thot është, ja mund të avrë dëvëndsoj inteligencë artificiale, shërbimin e klientit. Shiko, shërbimi i klientit është një ndër sektorët e para që afektohet nga inteligjenca artificiale. Në çështë tani shohim të gjithë asistentët që dikur kanë qenë persona që përgjigjeshin telefon. Tani nuk jashtë të paktën ose në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë shumë pak asistentët njerëz më saktë që përgjigjen në telefon. Tashmë të gjithë ata asistentë janë të zëvendësuar nga inteligjenca artificiale. Dhe ka mundësinë që përveç se tu përgjigjet, Po. por të telefonoj edhe inteligjenca të tjera artificiale, Shiko, shiko, shiko. inteligjenca artificiale dhe të bëjnë edhe një lloj dilli për një çmim të caktuar, edhe negociojnë me njëra tjetrën. Jamë ja, dy robotët në negocim me një Po, tjetrin? negociojmë. Oh, my God. Biles tashim në ato termat që shumë shpejt dhe mbas do të bëjmë një zoom tjetër bashkë dhe do prezantoj. Do krijohet një projekt, do është i krijuar një projekt që ka të bëjë me anën më shumë me pjesën financiare, që personat caktuar që mund të kenë një buxhet të caktuar dhe nuk dinë se ku duan ta investojnë këtë buxhet, mund të përdorin inteligjencën artificiale që në thonjza ta pyesin që okay, un kam kaq para dhe cili mendon që është produkti që mua mund të më gjeneroj apo mund të ku mund të investoj për momentin. Dhe përpose të gjen produktin se ku mund të investosh, kush është trendi, të bën business planin që ti do kesh praktikisht për produktin, po të bën negocimin e çmimit, të thash si me persona edhe me inteligjenca artificiale të tjera, domethënë që bie në një negocim të caktuar. Dhe praktikisht të gjithë këtë po e përdorin kompanitë më të mëdha tani, që janë krijuar disa kompani që quhen autonomous decentralized company, pra kompani të decentralizuara. Dhe praktikisht kanë futur inteligjencë artificiale që të parashikojë se cilat janë ato për shembull asete, të cilat do kenë rritje në të ardhmen. Dhe ti si konsumator nuk rrezikon më. Pra je më i sigurt në ato asete që do të investosh në të ardhmen. Mirë, pasaj dalim të call center, dalim të Forex-i, dalim të këta që... Jo vetëm, dalim te bursa, dalim te stok, te bonds, te praktikisht ato që bëjmë para tani. Po pra, po bën gjithë para, s'humi as njëri, Po, ku... duhet të dëgjoj intervistën e fundit e Elon Musk, që thoshte që lidhet me këtë që e ardhmja do jetë që askush do ketë nevojë për të punuar, pasi inteligjenca artificiale do punojë për ne. Dhe Wow. njerëzit ta bëjnë vetëm për satisfaksion, domethënë, në qoftë se ti do të dalësh në punë sepse ke dëshirë të punosh, jo sepse do jesh i detyruar të bësh diçka të caktuar. Po pra, një gjovë dhe unë të po konfuzova e qik, po që ka dash me thënë autori me këtë që A mund dashur që të të gjitha nevojë ato poshtë që tani punëtore? i bëjnë që do jetë kaq do ta ai po merr atë rastin më optimal, në sensi që në qoftë se ne do vendosim rregullator dhe në qoftë se ne do jemi ata që do ta udhëheqim inteligjencën artificiale, sepse është edhe rasti tjetër që mund të vijë një moment që ajo të na udhëheqin ne.
Nisë, Ky të është skenari më i keq. Skenari më i mirë është nëse ne do ta udhëheqim, do të thotë që ne do ta përdorim funksionin ton, në sensin që do kesh kaq shumë programe dhe aplikacione sa që nuk do kemi më nevojë të punojmë, sepse do gjeneroj kaq shumë të ardhurat financiare sa që Po, nisë se ne nuk kështë të punoj vetë bëndekë, se duhet të rici kjo është pjesë i vetë. Prandaj ishte pjesa të që mos thotë, kjo presi, po se këtë ajo që do të depresioni, filojnë vetë vrasjet, edhe normalisht unë kam idejnë që pa ekip, Po, disë po përveç kipër, kësaj, ajo që është gjë e mirë është që ta vëmë të. do bëjnë robotat ekip me njëri tjetër. Po, punët që janë vështira fizikisht, për shembull, nuk ka nevojë që të jenë akoma dhe t'i kryejnë njerëzit. Të paktën ato punët që janë të rënda fizikisht. Mi pra, mirë, okay. Si po themi rasti i këtyre vinçave apo i makinerive apo makinës apo nuk i di, po shifsha dje pas dje në Netflix atë filmin me Julia Roberts. Dietro di noi disca pa. Po. Po nuk do më thon. Është Okay, sorry. me Anyway, producent, po pozicion producent për ishte. lukë të tretë botërore, cyber security e tjerë. A pyetja Producent ime ka është, qenë a mund të president funksionojë? Obama, by the way. Producenti Që ka sot. dozat vërtete aty brenda. Ishte dhe Tesla aty, sponsor. Po, leave everything behind, fix. Nuk i di, Irena, Irena, përshëndetje Irena. Shiko, Irena është kesha shumë e mirë, është CEO e Full Pharma të Kosovës. Edhe na pyeta, mund të funksionojë AI aktualisht pa njeriu? Pa personin, pa dikush që Pa ta njeri, pa humanin. në momentin që ti, do të thonë jemi tani në nivelin që nëse ti nuk i jep një prompt të caktuar, që ta iniciosh ti, Edhe me thënë prompt, se është që termë teknike dhe se kuptojmë gjithë. nëse unë duash të gjeneroj një video, Po. ja kërkoj, nëse se do t'i shkruaj që më duhet një video që Me këto të reklamoj specifikave të biznesin tim dhe karakteristika, pra biznesin kjo tim, është prompt. prap Kjo që ti është prompt. vendosi prompt të caktuar dhe ai pastaj gjeneron në bazë të. Kështu që në këto momente jemi që pa i kërkuar ne që të kryej një performancë të caktuar, nuk mundet. Pra nuk punon. Pa neve nuk punon. Okay, po. Po në qoftë kalon me ndërgjigje që A, të nga të kjo, gjithë që e ka fashit kjo të është gjithë. frika. Frika është në qoftë sa i kalon me ndërgjegje dhe që a i ndjen që është i gjallë, Okay. pastaj është në dorë të ti se qfar vendimesh dhe si do t'i shikoj pastaj, si do nga shikoj neve, në qoftë se jemi i kërcënim apo jo për të. Po, si është kjo pjesa e algoritmit? Do me thënë, ati e trajnon këtë inteligencë artificiale. Pra, Trajnon me Nuk është data. arritë se kam bler chat GPT-në dhe pagu $20 në muaj Mar 4, po. edhe 4-ën edhe e personalizoj për qëllimet e mia. Si funksionon teknikisht kjo pjesa e trajnimit të AI-të? Dhe më thëmë, praktikisht, chat GPT-a në këtë rast, ose inteligencë artificiale, është trajnuar me gjithë të dhënë online që egziston sot për sot në historinë e webit, apo në e Google-it, apo ka praktikisht të gjitha informacionet që janë në Google, ka praktikisht të gjithë librat që egzistojnë online. Pra, po themi që ka në vetvete diku te 30.000 vite histori njerëzore. 30.000. Ai sa ekzistojnë në internet dhe Mm-hmm. nëse ne shikojmë për shembull që ti e përdor ChatGPT-n, unë e përdor, mund ta për nuk e di se sa janë 10 mbase 10 milion njerëz në hitën kohë, ne mendojmë që të gjithë ne e përdorim në mënyrë të veçantë nga njëri tjetri. Po Po. ndërkohë jo. Por ndërkohë që i gjithë informacioni që ne i japim, që ti i jep dhe i kërkon, që unë i jap nga vetja dhe i kërkoj, të gjitha këto punojnë dhe bashkojnë në një server të caktuar. Dhe sa më Okay. shumë ne komunikojmë në një server të përbashkët, dhe sa më shumë ne komunikojmë me të, aq më shumë informacion ajo merr nga ne. Dhe aq më shumë updatehet në çdo moment me çdo lloj E informacioni. pra, po profili jot është ndryshe nga profili im, se ti e trajnon Po, për pedagogji, për pedagoge, padyshim, kurse unë e jo trajnoj për padyshim. biznes. Në çdo serë të caktuar, në Në çdo serë të të caktuar. caktuar ti e Po, trajnon po. në Po ti e përmjet trajnon. kësaj gjëje. Domethënë praktikisht të gjithë ne përpos fakti që e kanë trajnuar dhe kanë updatuar me data ata që e kanë krijuar, neve e trajnojmë në përditshmërinë tonë atë. E trajnojmë nga Po, kapi të po, gjithë e thirë po, mirit. praktikisht të gjithë ne jemi duke bashkëpunuar të gjithë bashkë për ta trajnuar dhe për ta bërë më të zgjuar se ne. Ne si e bëjmë më të zgjuar vetëm duke e pyetur, duke Dhe ndapur. nëse shikon, unë nuk e di nëse të ka ndodhur që të flasësh për një kohë gjatë në ditë. Të çatoj, po, me çatoj shpesh me të. Nëse shikon, është pak manipuluese.
Se? Jo, se kam parë. është pak manipuluese. Në sensin që e shikoj që her pas here në pyetjet, se mua më pëlqen që ta kthej në shumë kënde bisedën me të. E shikoj që është pak manipuluese në sensin që do të bëj që ti të mendosh atë që mendon ajo. Që do ajo që ti të Të mendosh. bind, Pyetje nuk të bind. bënë, asnjëherë. Jo, të bind, në një lloj forme me përgjigjen të bind. Dhe kemi pasur raste që nuk e di nëse e ke dëgjuar atë rastin me atë personin që vrau veten. Jo, se kam një gjupo, prapë në i qonë në të kishe. Le i të rrim qitë e biznit. Le i Po qitë e biznit. do t'i themi edhe këto raste sepse Në më mirë mirë, se gjithmonë, çdo gjë e re ka frikë, për shumë, ka ti ka padyshim vinja që për e ka në parë, i negative se frikë, dhe për e tjetë, tjetë, tjetë. negative A po. Po biznesi është mund ajo të bëj, që të përfitojmë shumë, padyshim. a mund të bëj AI zhduke në disa profesioneve? Po, pa tjetër, është Po, duke. padyshim. Po, tida Tani punë, tida janë profesionet më të rezikuara? tam që janë shërbimi klientit, është një ndër profesionet e para që mendohet, graphic designer, graphic designeri, mendohen ndoshta edhe programuesit, sepse tani edhe me ChatGPT ti mund të edhe nëse nuk je ekspert, mund të mësosh kodimin. Nuk e di nëse ke parë, duhet ta kesh hape dhe shikoj tek aplikacioni jote ChatGPT, ke një ekspert kodimi aty poshtë, dhe ai të mëson se si të kodosh. Okay. Tashmë është duke të mësuar dhe është bërë gjyqi i parë, nga Dashboard? gjyqi i parë, që inteligjenca artificiale i gjyq. Ka shku ChatGPT, ka shku avokat? ChatGPT ka shkuar avokat. Oh my God. Kështu që më saktë është duke zëvendësuar disa nga profesionet që nëse kishë menduar ndoshta që mund t'i zëvendësonte pastaj në të ardhmen. Pastaj këto profesionet e modeles, profesionet e contentit, të graphic designerit, padyshim që po. Po, gazetarët janë të rizikuar shumë në Amerikë sepse shumicën e lajmeve e bën ChatGPT-ja. Praktikisht po, dhe gazetarët që ndërkohë dhe që marrin lajmin dhe ja transmetojnë, se sot s'ka nevojë që të marrësh lajmin, ti shkruash më bëj një lajm për sa i përket luftës në dhe pastaj ta gjeneron të gjithë lajmin. Pastaj edhe speakerët televiziv, sepse keni parë dhe raste kanë përshtypje me Po pra, speakerët. kështë e bërë blend diffusion të, E, shumë e bukur kjo. Siko, për pjesën e kësaj të shërbimit klientit, unë mendoj që po, ai është profesioni më i goditur. Unë kam qenë një trajnim me ekspert kontabël, edhe një miku im, ai business partner im që ka një startup për cyber security. Ai po tregonte, të gjithë ishte një trajnim për të gjithë auditusit e gjithë Shqipërisë, pra ekspertët kontabël të gjithë Shqipërisë. Dhe një ndër profesionet e këtyre ekspertëve kontabël është që të auditojnë, pra të kontrollojnë bilancin, pasurat financiare në gjuhën teknike. Edhe atë punë që ishte një faqe bilanc me 30 faqe e bëri ChatGPT-ja për 1 minutë e gjysmë dhe me në detaje raportin se ku çalon, ku defekte, çfarë gjëra, pra dhe auditusit janë frikshëm. Por ajo shërbimi klientit un kam bindjen e plotë që ai do i pari sepse unë flas shqip me shumë aplikacione, për shembull Zoomin që kam apo kam atë website-in tim të programeve të trajnimit apo kam disa programe që flas në shqip edhe më kthehet roboti në shqip, pra nuk kam nevojë të mësoj anglishtën, edhe Padyshim. me ç, me të gjitha. Padyshim. Dhe plus që ketë 24 orë në 24. Interesante. Po mirë, atyre cila është zgjidhja që ti jep, çfarë mesazhi jep ti për audiencën? Unë jam që padyshim që të gjitha këto teknologjitë e fundit duhet të jesh up to date, në Do sensin ta që vdes, pra nuk e ke më në dorë këtë pjesën që kam qef apo jo. Është detyrim. detyrim sepse do ngelesh mbrapa. Kjo është ideja. Dhe përveç se do ngelesh mbrapa, mund të ndodhi që vetë në një kohë pastaj tjetër dhe mund të falimentosh në fojnëza sepse ata që do ta integrojnë do Po. jenë shumë Po. parë, shumë hapa para teje. Shtrati Kodakut ishte me film, u shpik foto digitale, e më tha këto, më abeta adoleshentës. Pikërisht. Po, për pos kësaj pastaj edhe për nevojshmërinë e çdo kujt që ka një biznes sot. Në sensin që nuk ka nevojë që të mundohen ai shumë, nuk ka nevojë që të bëjnë shpenzime kaq të mëdha, thjesht mjafton që të jenë up to date me këtë informacion apo ndoshta të kenë dikë në stafin e tyre që merret apo që ka njohuri dhe kanë përshtypjen që e gjithë
biznesi jot apo e gjitha i marketimi që ti mund t'i bësh biznesit tënd, është shumë është zakonisht shumë herë më i thjeshtë. Mund të krijoj rilse, mund të të bëj për llogaritjen e faqes tënde të Instagramit kush janë videot që të ecin më shumë, kush janë ato që ecin pak, çfarë rili është ai që ndiqet më shumë, mund të të bëj një lloj reklame të një produkti të caktuar, në sensin që edhe në kohë shumë të shkurtra edhe me në sensin që edhe me optimale, siç e patë edhe juve, edhe videot, edhe ngjyrat, edhe personazhet, edhe nuk janë të mërzitshëm. Kështu që mendoj që it's time. It's time. Do të thënë dhe Po. analizat dhe gjitha i bën. Më tepër merret me pra eficiencën e përdorimit tek burimet njerëzore, tek stafi që ti ke nëpërmjet ChatGPT-s, ai të bën më mirë punën. Interesante. Mirë, po në qoftë se për çfarë thotë ti, kur flasim për shërbim klienti, për shembull marrjen e review-ve, a mund të ndihmoj ChatGPT-ja për këtë? Për të marrë review në Google, të ndihmon ChatGPT-ja? Ah, po pa dyshim. Këto kanë qenë aplikacione që ka vite që janë shpiku në fakt, me inteligjencë artificiale kanë goxha vite, që shumë edhe restorante të caktuara dhe kompani të caktuara kanë programe të integruara në kompaninë e tyre dhe ai bën një përllogaritje, pra ti se nuk do të kaloj në terma specifike. Teknike, Teknike që ti e mëson që një review kur quhet negative dhe kur quhet pozitive, dhe të bën një përllogaritje të gjithë review-ve që ti ke në faqen tënde, për të treguar se ku jemi. Ke më shumë review negative apo pozitive dhe kështu që kjo ka diçka që është vite, domethënë që biznese dhe restorante shumë të ndryshme jashtë, nuk e di në Shqipëri, po kam përshtypjen se Shqipëri nga që informacioni vjen me vonesë edhe hapat merren me vonesë, por po. e përdorin review, ne? Interesante. Po, okay. Tashi, ne edhe thamë shumë gjëra të bukura. Okay, thamë edhe gjëra të këqija, po i lëmë ato, se marrim për biznese dhe gjithmonë çështja është çdo lloj gjëje ti mund ta përdorësh për mirë ose edhe për keq, ose edhe bukën që ha, mund ta përdorësh bukën ose. Tani tek pjesa e për ta përdorur mirë. Unë them që shumë janë gjëra të bukura, deri diku janë irreale dhe janë çik shumë kështu që është shumë e vështirë për ta bërë këtë gjë. Është shumë e vështirë për ta implementuar apo për ta zbatuar. A ke ti një mënyrë se si mund të ta bësh që ChatGPT-n ta përdorësh për interesat e biznesit, pra ofron kështu bashkëpunime që mund bashkëpunosh me biznesin, që t'ja i bosh dhe adaptosh? Po, pa dyshim, po. Domethënë, unë kam disa kohë që e bëj këtë gjë, në sensin që Po, na tregoj një rast konkret për shembull këtu një biznesi që i ke heqë një 10 vetë nga puna. Ja, s'ka rëndësi më thon, kush e është ke përmirësuar se ajo është që thjesht. mua më vjen keq me thënë të vërtetën, që është duke zëvendësuar shumë në sensi që shumë vende pune, por në funditës ai që është CEO i biznesit caktuar, ajo për cilën ka nevojë që të jetë efektive dhe eficient. Kështu që ne jemi duke bashkëpunuar tani me disa nga bizneset në Shqipëri, për sa i përket më shumë pjesës së bërjes së reklamave të ndryshme apo më shumë pjesës së contentit të kompanisë, Marketingu, fushata marketingu, fshatat e marketingut dhe përpos kësaj me programet tona të inteligjencës artificiale, është ajo që më tash pak më parë, jemi dhe me një kompani, okay, s'paj përmend, i bëjmë edhe prologaritjet edhe të gjitha të rrjeteve sociale. Ku Shishi. çdojnë, si çdojnë, kush janë dyqanet që po shesin më shumë, kush janë reklamat që shesin më shumë, pastaj edhe me pjesën e reklamimit të produkteve të ndryshme, pra që bëjmë komplet contentin dhe atë çfarë duhet të përmbajë ndoshta një reklame të caktuar. Okay, ku mund të gjejmë në rrjetet sociale në ato, domethënë Sociale, qeni në rrjetet sociale Denisa Kele, jam aty. shkurtimisht, ajo që çfarë ti bën është që optimizon, pra ul kostot humbjet Proceset, nëpërmjet një fushate konsulence, domethënë fushate marketingu, po jo vetëm, analize biznesit overall të gjithës edhe pasaj duke përfshirë inteligjencë artificiale. Mirë, Denisa, unë falenderoj shumë, ishte shumë të falenderoj shumë. mençme, Falenderoj. edhe kam shumë dëshirë që vitin tjetër, neve kemi filluar bashkëpunimin
Do bëjmë qatë demonstrime live të qatë GPT-së edhe të IDS, në dyshim, mënyrë që audienca ta kuptojë që është gjë mund shumë e ta bëjmë mirë, më të prekshme, po. është e prekshme dhe është thjesht flet në WhatsApp aty edhe të përgjigjet edhe. Pa dyshim, po. Jo, dhe kësha të Nice. mëshirë shumë të bënim një demonstrim si bëhet një design, si bëhet një foto, si bëhet një kështu edhe. Nice. Po, mund ta bëjmë herë tjetër, më kenaj si. Falenderoj shumë. Mirë, mirë, falimderit shumë Denisa. Mirë pafshim. Mirë, miq, sot ishte Denisa, tani pak më vonë vjen Anajdi edhe bukuria e kësajt inteligjenca artificiale, unë gjithmonë e bëj paralelizmin me kompjuterin, apo me shpikjen e rrotës, apo me krijimin e automjetit e makinës. Mos u friksoni nga lajmet e të mërshme, nga problemet, unë më bukë shu, jo, do më kopjoj zërin, jo, do më kopjoj këtë, jo, do më kopjoj këtë. Pa tjetër që merë një informacion, dhe gjithsohuni për dorimin e të dhënave tuaja, por ajo që mu më intereson më tepër dhe cila është edhe arsye e krijimit të këtij podcasti me Denisa Kele, është që përdoreni për mirë, mësoni se si ta përdoreni këtë gjë për mirë dhe për biznesin tuaj, si të ulni kostot, si të përmirësoni produktin tuaj, si mundet që këtë që bëni, në këtë industri që bëni, ta bëni më mirë, ta bëni më këndshëm dhe ta bëni më të përshtatshme për produktin. Kur flasim për ulje të fuqisë punëtore apo stafi, nuk flasim për gjëra këqija, flasim për gjëra që ti do japësh atij tjetrit mundësinë që ai të zhvillohet edhe të shkojë në një sektor tjetër, sepse këtë mund ta bëjë shumë mirë roboti i cili i afrohet më tepër klientit tënd. I afrohet më tepër arsyes pse biznesi jot është krijuar. Në qoftë se ti nuk do ta përqafosh teknologjinë, po do rish në gjunaf se punoj si gjunaf se mos të kënej si gjunaf ti, ti nuk do jesh më konkurues në treg dhe paga do fundoset, edhe gjunaf gjithë, edhe i marrësh në qafë gjithë. Kështu që nuk po flasim për çështje këndvështrimi që neve nuk duam që të heqim stafin apo të ulim kostot, por neve duam që të jemi konkurues në biznes, duam që të jemi më afër klientit, duam që të dimë ta lexojmë klientin. Edhe ta kuptojmë atë. Pak më vonë, ne do bëjmë një break të shkurtër, 10 minuta, dhe pak më vonë do vija Najdi. Kjo është edhe posteri, Najdi. Najdi është një digital marketer, unë e kam mik, edhe më pëlqen shumë mënyra se si e i logikon, dhe ka një problem ose ka një gjë me rrjetet sociale. Rrjetet sociale është ajo trafiku që neve kalojmë gjatë gjithë kohës. Mënyra e vetme është si po themi qëllim në vetvete, po të bëni një gjë për like, të bëni një gjë për kështu për reels apo sa komente sa gjëra. Dhe si thua halli joni vetëm në thonjza është pjesa e social medias. Mirë po, pse një biznes dështon tek social media? Pse një biznes, neve kemi përdojnë shprej ta shpirë të pjesa e social medias edhe nuk është aji aftë që ta kuptoj klientin, që ta përgjigjet problemeve të klientit dhe ajo që është më kryesore, si të krijosh ti një audiencë shumë specifike për gjendën tënde. Ti, nëse ke bërë po bën biznes apo je pjesë e një programi të biznesit, një gjë duhet ta dish shumë mirë. Që nëse je themelues këtë e di shumë mirë, po mbase stafi nuk e di. Ti nuk i shërben dot gjithë botës. Ti nuk i shërben dot 8 miliard banorëve që ne vemi, nuk i shërbesh dot gjithë shqiptarëve, gjithë Shqipërisë, gjithë botës. Ti duhet të gjesh atë nishin tënd, atë klientin tënd ideal, i cili vetëm ai lloj klienti përmbush biznesin tënd apo arsye pse biznesi jot është bërë. Javën që kaloi neve folëm me Lira Mali, ekspertë e marketingut, e cila foli për neuromarketingun, për juve që nuk e keni parë akoma, mund ta shikoni në YouTube. Ajo foli për diferencën e madhe që është ndërmjet konsumatorit edhe klientit. Shpeshherë ne këta të dy i kuptojmë si kur janë bashkë, sikur është njëra gjë, por jo, nuk është. Nëse ti ke një biznes që shet lodra fëmijësh edhe klient konsumatori jot janë fëmijët, klienti jot nuk janë fëmijët, janë prindet e fëmijëve. Nëse ti ke një biznes konsulencash marketingu apo biznesi apo trajnimi për stafin apo për gjuhë të huaja apo për gjuhë angleze e tjerë, mba mund diçka që jo gjithmonë ti mund të trajnosh stafin, por ai që merr vendimet është CEO, është pronari.
Atëherë, ti duhet që të bësh marketing apo duhet ta paketosh produktin tënd për dy mënyra. Një, si ti i pëlqyeshëm për konsumatorin, pra i personi që do bëj trajnimin, që do bëj dëmsoj gjuhën e huaj apo dëmsoj atë aftësinë, dhe dy, për CEO, për drejtimin e kompanisë, sepse janë dy gjëra komplet të ndryshme. Mirë, sekretet e marketingu digital është një ndër armët e forta të Anajtit, i cili do na sqaroj historitë e tij suksesit, edhe se çfarë neve mund të bëjmë disa trik të vogla në mënyrë që ti tregu që neve jemi krijuar të shërbejmë më mirë edhe mos ta lodhim me informacion i cili nuk është i nevojshëm. Okej? Okay? Atëherë shihemi për pak, për 10 minuta në orën 7, neve fillojmë me Anajtin dhe deri atëherë 5 minuta pushim, mirupafshim.